Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Këndë Vështrim. Unë sot jam me kandidatin e Partisë Demokratike, zotin Igli Cara për Durrësin, kuptohet. Zoti Cara, faleminderit që pranove ftesën për të qenë pjesë e emisionit Këndë Vështrim. Faleminderit. Tashmë motorët e fushatës janë ndezur, pam një hapje shumë ndryshe nga njëra tjetra, domethënë pam entuziazëm në hapjen e Partisë Demokratike, ndërkohë që heshtja në një farë mënyrë mbizotëroi tek ajo Partia Socialiste. Një koment të shkurt lidhje me të. Ja, në fakt hapet elektorale kanë qenë pak për Partinë Demokratike gjithmonë entuziaste. Por gjithsesi hapja djeshme tregoi që njerëzit mezi presin ndryshimin. Kjo lidhur me faktin sepse me thënë të drejtën nuk kishte organizim nga strukturat e Partisë Demokratike për të dërguar njerëz në Tiranë. Gjithsesi njerëzit erdhën vetëm në Tiranë, ne u munduam të bënim dhe tjerë që të ruanin distancën, por qytetarët, siç e pa dhe vetë, ishin pranishëm në shesh dhe ndofta edhe u rrezikua pak, por gjithsesi ndofta emocioni apo dëshira e madhe për të ndruar të gjitha me datë 25 prill bëri që sheshi të ishte mbushur plot. Dhe kjo është shumë shpresëdhënëse sepse ky entuziazëm në fakt nuk është se e kemi ndjerë vetëm dje në hapje, por e kemi ndjerë në gjithë të periudhë në takimet që ne bëjmë me qytetarët kudo në çdo cep të Durrësit. Është një sinjal fitore, domethënë. Pa diskutim. Përqendrohemi pak në Durrës. Jeni saktuar i shtatin listën e Partisë Demokratike. A jeni kënaqur me këtë vend? Atëherë numri vendosur në listën e Partisë Demokratike për mua personalisht nuk ka rëndësi se unë jam pjesë e strukturës së Partisë Demokratike që në vitin 90. Dhe mbi të gjitha sfidat i shoh sfidë, e shoh si sfidë mbi të gjitha për të fituar Partitë Demokratike. Kështu që numri vendosur, numri në listë nuk ka kurfar rëndësi për mua. Unë e rëndësishme është që të jem aty me zërin tim për të profesuar qytetarët e Durrësit më sa mundem, por më gjithsesi të siguroj që numri 7 nuk bëhet fjalë për është apo jo numër fituese si Parti Demokratike, pretendojmë edhe kemi synim numrin 8. Por gjithsesi edhe sikur të ishte një numër edhe më poshtë në listë, përsëri kjo nuk do kishte asnjë ndryshim. Jam aty për të shërbyer Partisë Demokratike mbi të gjitha qytetarët e Durrësit. Zoti Cara, si e pritet daljen në listat veçanta të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim? Kjo në fakt në një farë mënyrë ka një koalicion parazillor me të gjithë partitë opozitare dhe këtu jo vetëm LSI-n, por ka pasur marrëveshje si pas rastit dhe me partitë të tjera, si ju dhe i dini që mos. Por gjithsesi kjo është vendimarrje që është bërë në kryesinë e Partisë Demokratike, e kanë parë të arsyeshme dhe për mua nuk ka kurfar rëndësi. Sigurisht unë jam pjesë, siç e thash, e opozitës dhe çdo vendimarrje që merret, e rëndësishme është objektivi, rama të rrëzohet në datë 25 prill, Shqipëria të shpëtojë, qytetarët të fitojnë. Dukur qëndruar sërish në Durrës, ju keni dalë, keni zhvilluar takime me qytetarët, kush janë problematikat? Çfarë i shqetëson qytetarët e Durrës? Atëherë, në fakt, Blerim, ne kemi bërë edhe gjatë kësaj periudhe emisione së bashku. Dhe gjëja kryesore që duhet të themi është, përpara se të flasim me slogane, apo të themi çfarë ne do të premtojmë për të ardhmen, mbi të gjitha duhet bëjmë një analizë çfarë ka ndodhur në këto 8 vite. Se fakt kur ne trokasim në dyert e qytetarëve për të kërkuar votën, për të kërkuar ndryshimin, është normale mës që duhet të bëjmë dhe një bilanc. Të bilanc të qeverisë së Edi Ramës, të asaj qeverisë që kemi bërë dhe ne, dhe mbi të gjitha çfarë premtojmë për 8 vitet e ardhme. Si me thënë të drejtën, qytetarët mbi të gjitha pavarësisht si të thuash se çfarë pëlqejnë, po mbi të gjitha duan të shohin se çfarë reflektohet në familjet e tyre. Sepse të kërkosh sot votë, mbi të gjitha duhet të dish dhe çfarë do të japësh, çfarë do të si do të përkthehet ky pushtet që kërkon. Se nuk mjafton që të kërkosh pushtetin dhe thjesht të ndrojmë një qeveri me një tjetër apo të ndryshojmë ramën me zotin Basha që edhe në diferenca personale kanë diferencë shumë të madhe, po që mos ngelim te kjo, apo të ndrojmë një karrikë deputeti, po mbi të gjitha është të ndryshojmë mënyrën e qeverisjes, të kthejmë vendin në normalitet. Dhe unë shpesh bëj pyetje qytetar, një nga pyetjet që bëj është, jeni më mirë para 2013-s, në ekonominë tuaj, në familjen,
në mënyrën e jetesës, në sigurinë për jetën, apo jeni mbrapa. Në këto 8 vite, ne jemi dëshmitarë dhe kjo jo thjesht se unë mendoj kështu si një profesor së pozitës, po ky është realiteti. Në qoftë se të flasim për sigurinë e jetës, ne sot jemi bërë si një vend që të kujton Italinë e viteve 90-të, Borsellinos, kur bën vrasje në mes të ditës, në sidomos Durrës dhe gjithë Shqipëria, por mbi të gjitha kemi një vend ku jemi në vend të parë për trafik të lëndëve narkotike, jemi një vend kur korrupsioni është në nivelet më të larta, dhe kjo, si shkak i kësaj, ka ndikuar edhe tek qytetarët. Sot qytetarët janë më të varfër, janë më të vjedhur. Dhe unë do të bëj disa krahasime që ja kanë thënë gjithë bashkëbiseduesve të mi, qytetarëve të mi. Në vitin 2013 dhe që të ta përkthej këtë, do të them disa shifra që janë të prekshme, të ndjeshme edhe për qytetarin. Para vitit, në vitin 2013, në momentin që erdhi Rama në pushtet, kishin një fashë mbrojtëse për ato që harxhonin deri në 300 kilovatore energji elektrike, apo jo, të gjithë e mbanin mend. Pas ardhmës pushtet e Ramës, kjo iku, u rrit edhe çmimi i për kilovator. Kjo ka bërë që efekti të gjithë sot kanë fatura më të larta të energjisë elektrike. Dhe në qoftë se do të marrë një shifër shumë të thjeshtë, në qoftë se kjo shifër është 25.000 lekë në muaj më shumë, të gjithë e kanë në faturat botë të bëjnë krahasime të faturave të energjisë elektrike, do të thotë që në fund të vitit janë 300.000 lekë dhe në për 8 vite janë 2.400.000 lekë që janë vjedhur nga qeveria Rama dhe kjo është e dukshme, evidente, flasë për mesatarën se mund të ketë familje që mund të jenë shumë më tepër. Kemi çmimin e ujit, të gjithë ata e kanë ndjerë, rritja e faturave të ujit është e ndjeshme dhe këtu është një shifër afërsisht 20-25.000 lekë më shumë dhe kjo e dallueshme se botë marrin faturat e para 2013-të me faturat tanishme. Pra dhe këtu kemi një vjedhje që shkon në qoftë se do të llogarisim për 250.000 lekë në vit, 20.000 lekë në muaj, për 8 vite janë 1.600.000. Apo. Në qoftë se do dalim tek nafta, të gjithë ato që përdorin naftë, për makinat e tyre dhe karburant, kemi një taksë të karburantit që quhet taksa Rama, 240 lekë për litër. Por në qoftë se unë do të marr një mesatare 100 litra në muaj, pra 3 litra në ditë, që është një mesatare, se ka shumë më tepër. Atëherë këtu bëhet fjalë që janë përsëri 224.000 lekë në muaj dhe në vit afërsisht 280.000 lekë dhe në 8 vite janë përsëri një 2 milionë lekë tjetër vjedhur. Pra vetëm me këto 3 elemente që ju dhash, energji elektrike, ujë dhe karburant, kjo qeveri i ka vjedhur një familje afërsisht rreth 7 milionë lekë. Pra e gjithë kjo gjë që po them është e ndjeshme për xhepin e çdo qytetari. Pa llogaritur këtu, që në qoftë se do t'i kapim me fasha, në qoftë se do marrin fashën ose qytetarët ato që janë në pension. Kemi një numër të konsiderueshëm, por pensionet nuk janë rritur as sa ç'është inflacioni vjetor i rritjes fëmijëve. Të gjithë jemi dëshmitar. Flasim për arsimin. Arsimi ka një regres, ligji i arsimit ka qenë shumë i rëndë. Të gjithë i ka rënduar ato familje të cilët kanë fëmijët e tyre student, sot e vuajnë taksat e kësaj qeverie. Dikush mund të thotë që mos zgjatem se ka dhe shumë elementë të tjerë. Po mirë, çfarë do të bëni ju? Të gjitha këto që fola. Pra, në qoftë se do të ulim energjinë elektrike që kemi premtuar që përsëri do të jetë një fashë mbrojtëse sidomos për pensionistët deri në 300 kilovator, do të kursehen para apo jo? Do të kursehen para, do rishikojmë përsëri bën të ERU-së edhe çmimet e ujit edhe të gjitha do ketë dhe një ulje të kostave. Ke karburanti gjithashtu është një premtim që ne kemi bërë që bëhet fjalë që do të ketë përsëri ulje për 240 lekë për litër. Do të kemi rritje të pensioneve jo më pak se 5%, pra do të ketë fasha mbi 5, po edhe më shumë. Pra do të ketë rritje të ndjeshme, para më shumë në xhepat e qytetarëve shqiptarë. Mos harrojmë që për studentët kemi një premtim i cili mendoj që prek të gjithë familjet që kanë fëmijë student. Bëhet fjalë ato familje të cilat nuk kalojnë 64.000 lekë të reja ose 640.000 lekë të ardhura, i gjithë arsimimi, pra në sistemin bachelor, por edhe në master, do të jetë falas. Dhe kjo është gjë shumë e mirë për ato që kanë fëmijë student. Pra të gjitha këto që po them, janë të ndjeshme për xhepin e qytetarëve. Në qoftë se do dalim tek biznesi, të gjithë e dinë që biznesi në këtë periudhë është duke korrosur, mos themi që shumë biznese janë të mbyllura. Kjo, me thënë të drejtën, edhe këtu nuk po fajsoj qeverinë për pjesën kur ndodhi tërmeti dhe pandemia, se edhe e kuptoj që mundet ketë rënje edhe për rënje të konsumit dhe për situatës. Po kjo situatë ka qenë dhe para vitit 2018. Nga vitit 2013-2018 ka një rënje të fitimeve të biznesit dhe ka pasur shumë bizneset e mbyllura. Kjo për efekt
edhe të tatimeve dhe të taksave, si qendrore, si lokale, që kanë nduar me biznesin. Dhe ne kemi një premtim konkret dhe për biznesin. Kur themi që shumatorja e takseve qendrore pra të qeverisë dhe ato lokale nuk do të jenë më shumë se 0.5%. Pra keni një alternativë për alternativ këtë konkrete që ju 0.5%, pra që ta kthejmë më konkretisht për një biznes që bën 100 milion lek, xhiro në vit e ka 0.5%, që është 500 milion lek të vjetra ku janë të përfshira të gjitha. Tani në këtë situatë flasim, vetëm taksat lokale janë më shumë se kaq. Dhe për këtë janë dëshmitar të gjithë ato bizneset. Mos harrojmë që kjo qeveri së fundin po bën dhe digitalizimin, i cili në duke është shumë i mirë, po mos harrojmë që kjo do pasqyrohet në kosto për biznesin. Dhe këto janë gjëra të cilat janë të prekshme, pra nuk janë premtime ose lëvizje që qeveria e ardhshme do t'i bëjë thjesht dhe vetëm për demagogji. Janë të prekshme në xhepin çdo qytetari për bizneset do ketë rritje të ardhur, rritja pagave. Në që se do dalim ke administrata, tek arsimi dhe tek shëndetësia dhe kudo. Se dikush më thotë, unë nuk punoj në shtetë dhe nuk më duhet. Por ama, më sërrim që administrata ka nevojtë të mirë paguhet. Sepse sot, administrata ka të ardhurat shumë të pakta në krahasim me kostot që kanë. Atë që ne kemi thënë më parë, të ardhurat të disponueshme. Për atë sasi parash që i ngelen çdo antare të administratës pasi heq shpenzimet minimale, që janë shpenzime bazike, energji, ujë, apo nevojat bazike të familjes për një muaj, ne jemi vendi me të ardhurat të disponueshme, nuk krahasohemi as me botën e tretë. Dhe këto janë gjëra të dukshme. Dhe unë besoj që pikërisht për këtë, unë mendoj që kjo qeveri duhet rrëzuar dhe mbi të gjitha, jo thjesht për të rrëzuar se për gabimet që ka bërë, se janë të panumër, dhe është ndofta qeverisja më vrastare për historinë e Shqipërisë. Por mbi të gjitha, për interesin e vetë qytetarëve, sepse pas kësaj nuk është thjesht do fitoj Partia Demokratike apo opozita. Nuk është thjesht do të ndrojmë një kryeministër me një tjetër, por mbi të gjitha do kemi ndryshim cilësor për jetën e qytetarëve të Durrësit dhe të Shqipërisë. Dhe sërë, më sërish do rikthehem tek lista, ju pyeta pak më përpara për pozicione, po në përgjithësi, a është një listë kualitative, dhe më thonë e bazuar në meritokraci, flasim për listën. Është shumë e vështirë të flasësh për vete, dhe aq më tepër për sepse kam konflikt interesi në qoftë do të shpreh, sepse nuk është shumë e vështirë të flas, por një gjë ju a them me siguri të plot. Lista e Partisë Demokratike dhe lista kjo listë e Partisë Demokratike, duke filluar nga zoti Paloka, Agron Duka, Ferdinand Xhaferri, zonjat me radh, Oerti e tjerë, të gjithë paparashtim që më zgjatën. Është një listë shumë përfaqësuese. Mbi të gjitha, mund të kemi të metat tona, dhe nuk po diskutoj për kolegët e mi, po mund të kemi dhe unë, Igli Carat metat e mija. Pa asë njëri nga ne, në asë një rast. Pa e theksoj, në asë një rast. Nuk kemi të akuzuar asë për korupcion, dhe asë për veprimi që të na vitur të dalim për pare qytetarëve të Durrësit. E theksoj, mund të kemi gabimet e mija, njerëzor jam, por gjithsesi kur asë njëri, në asë një rast, e gjithë lisa e Partisë Demokratike, është një lisë dinjitoze përsa i përket pak të dy elementve që duhet të ketë një politikan, që duhet të jetë e pa korruptuar dhe mbi të gjitha të jetë shërbim qytetarëve. Dhe Cara, lista për ballë? Lista për ballë... Keni edhe kryeministri, dhe më thonë. Lista për ballë ka jo listë, unë e thashtë dhe më parë, bashkë mi bërë shumë bisedën. Unë në përgjithsi nuk merem kur në asë një rast që të atakoj kolegët kundështarë, ose kolegët rival. Se fund e fare, rival në Partinë Socialiste, sepse mendoj që të merresh me rivalin, të atakosh personalisht, nuk është gjest i mirë, sidomos ku nuk e ke përballë. Por me zotin Rama po, se zotin Rama nuk e shoh si kandidat rival, e shoh si një problem për Shqipërinë. Sepse një vërejtje mund të kisha për kolegët në përgjithësi, që shpesh herë përvendimarrjet e zotit Rama mund të kishin ngritur zërin. Sepse kam përshtypjen që duhet ta bëheshin këtë si detyrim për qytetarët e Durrësit, për shumë vendimarrje që janë marrë në këtë qytet, që janë ka qenë të gabuara. Unë jam sigurt që edhe ato e dinë, por të kishin pak më shumë guxim, kjo do të ishte mirë, qoftë edhe kryeministri Rama. Sepse në këtë listë unë nuk do bëja kur të merresh me person se do bëja të njëjtin gabim të tmerrshëm që bën zoti Rama, që merret me të gjithë kandidatët përballë, duke i atakuar me emër. Mbi të gjitha kjo është e ulët, sidomos ku nuk e ka përballë, por mbi të gjitha unë i them zotit Rama që të lejë 25 prillin si datë,
ku qytetarët e Durrësit do të vlerësojnë se kush është listë më e mirë dhe kush duhet të jetë fitues në Durrës. Nëse qytetarët e Durrësit do të votojnë Zoti Ramën si deputet të tyre, shumë mirë, po unë nuk besoj kurrë, sepse nuk besoj që ka një qytetar dursak të ndershëm, e theksoj të ndershëm, dhe larkpamës që mund të votojë Zotin Rama për deputet në qytetin e Durrësit pas kësaj masakre që ka bërë bashkë me bashkëpunëtorët e tij lokal në qytetin e Durrësit. Kryetare, pyetja e fundit, ju e përmendët pak Shkarës, domethënë kush janë pritshmëritë për Durrësin? Unë jam optimist shumë për fitoren, dhe këtu nuk bëhet fjalë thjesht për fitoren e Durrësit. Unë mendoj që duhet fitojë edhe gjithë Shqipëria. Unë jam optimist që në Durrës ne do të marrim një rezultat pse jo si në vitin 2005, në 8 mandate, pamërsisht se në atë kohë ishte një sistem tjetër. Unë mendoj që qytetarët e Durrësit mbi të gjitha duhet votojnë, të shprehin vullnetin e tyre në këto zgjedhje, sepse është shumë e rëndësishme. Ndryshimi nuk vjen vetë. Ndryshimi nuk e sjell dot asnjë nga lista e Partisë Demokratike, nuk e sjell dot asun, në mënyrë absolute nuk jam i Zotit që i vetëm të sjell ndryshim. Kjo bëhet në bashkëpunim me qytetarët. Qytetarët e kanë realisht pushtetin e vërtetë për të bërë ndryshimin. Pavarësisht se shpeshherë bëhemi ne politikanët sikur kemi meritat, por realisht merita e ndryshimit i takon gjithmonë. Dhe kështu do të jetë gjithmonë qytetarëve të Durrësit. Nuk janë politikanët ato. Ne mundohemi të jemi korrekt me maksimumin ton, se kemi për detyrë sepse jemi rritur në Durrës, por kemi nevojë patjetër për pjesëmarrjen e tyre në votim për të bërë ndryshimin. Në qoftë se qytetarët nuk do të bëhen me ne, po unë jam optimist sepse unë e ndjen çdo takim që bëjmë qytetarët e Durrësit. Dhe i falenderoj shumë. Unë e di që anxheta juaj ishte shumë e ngarkuar, do të falenderoj që ishe sot. Ndoshta në të ardhmen do të kemi me rival përballë, për të bërë një debat. Kjo do të ishte më e mirë, por me sa di Partia Socialiste ka një urdhër, kanë dhënë një urdhër kur deputetët nuk bëjnë debate, se kjo do të ishte më e mirë. Kuptohet, një debat qytetari vlen te Durrësit, një debat pa sharje dhe pa ofendime, po thjesht duke ballafaquar shifrat, faktet dhe atë çfarë kemi në realitet. Edhe një herë faleminderit zotë. Faleminderit. Të nderuar të shikues, ky është e këndvështrim për sot. Ishim me kandidatin për deputet të Partisë Demokratike në qarkun e Durrësit, zotin Igli Cara. Unë le takim sërish të misionin e ardhshëm, bashkë natën e mirë.